Saja e lumtur ndihem që jam çadër, veçanërisht kur ma heq këllëfin dora e tim Zoti apo jo e bashkëshortes së ti, sepse më shijon shtrëngimi i ëmbël i dorezës sime nga duart e ngrohta. Prekja e së cilave më turbullon bukur, lëmimi që ato duart të dashura mi bëjnë trupit, sepse më pëlqen ajo ndjenjë çlirimi që pas pak do të më blatojnë hapja ime. Si dhe tendosja e vrushme e tër veshjes sime të mëndafsht, brënda së cilës ëndërroj qoftë për rëshqitjen eksituese të pikave të shiu të arshëm, qoftë për përvëlimin po aq eksitues të rrezeve të diellit. Sa e lumtur ndihem që jam çadër veçanërisht kur këllëfin ma veshin plot delikatesë të njëjta të duar, çka më provon se jam pjesë e pandashme e një familjeje që më përdor me dashuri. Këllëfi nuk më rri as i lirë, as i shtrënguar, madje më drithërohen telat fal të ngjeshurit pas njëri tjetrit, deri në ato piksa që nga një herë më duke si kur ata nxjerrin edhe tinguj të një gjuhe që vetëm unë arrit të kuptoj. Mirë se vjen, profesor, nejsi që të kam në program, edhe që do të flasim në fakt, edhe për librin tuaj Çadrat. Edhe për mua është kënaqësi e veçantë. Së shera parë që vi tek. Jo, nuk është hera e parë që kemi një bisedë bashkë. Absolutisht, te kanali po, po edhe bashkë nuk e kemi. Po. Është interesante sepse ju në fakt bët një veprim i cili është shumë domethënës për ne në media. Gjëja e parë që bët është erdhët edhe fikët telefonin. Po. Ë? Më në fund e mësova që duhet bërë ky veprim. Në moshën time kaq të re. Absolutisht. Në fakt ju e keni mësuar edhe e respektuat, që e bën, sepse të gjithë kanë filluar me modelin e vjetër, me modelin e ri ndoshta, që bëjnë? E bëjnë muta. E ke para të? E, po, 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 dakord. Po, me qenë ose tingulli, mute. Po, tingulli mute o, me u, jo me jë, po. U, është një qikë skatologjik, në kuptimi që të kujtonë në vëcën. Vëcën? Po, ata unë e them, unë e mim, e me mëtësoj. Më lejon ta më mësoj, ta më mësoj. Më mësoj. Më mësoj të lutem. Më mësoj e telefonin. Po, më mësoj e bëj mësoj. Interesante. Po ka mënyra tjera. Po. Mund të merresh ajo. Heshte. Aha. Ose bëj të hesht, po se gjat. E heshtës telefon. E vure në heshtje telefonin. Vure në heshtje telefonin. Edhe profesor me një telefon absolutisht modest për madhështinë tuaj, pavarësisht se në këtë epokën teknologjia. A ba. Puna është që këta tani më thonë të dikush, pa. Këta të vejlit, Nokia është këpë, zë bëjtë të bëjtë. E kishe në gjep, e fute në gjep. Po, këta nuk, pak... nuk u përgjoka në dotë. Me atë telefon? Po, këshumë thonë. Pse? Nuk, si është kjo telefon? Pse është i vjetër shumë, 20 vjeqarë. 20 vjeqarë? Po, 20, ja, më pak, 15. Kjo është shumë praktikë. Ku kisha prindrit në mosh shumë të vjetër, e kisha shumë kollaj që në kjo se kujdestaja që kishim vëmë në vlazëria, më mërte në telefon, e nëzirja këtu edhe hapja. Kuse ajo, dhe nëzirësh, të shtypësh një gjahanash, të bësh një lëpirje këshu, e një lëpirje me gishtë këtu, aha, unë që me biciklet me i dorë. Kështu i ka. Dërza këtu e kishe të shpejt, direkt një hapje të klëfit edhe... Ka shti, më thanë, që ditërisht, nuk disa e vrezësht, që